Si jeni, si po kaloni? Ti bëj një pastrim çatit Levit. Largoj toksikët. Pastrim. Toksiciteti larg. Pastroj me selenit. Qëndro vetëm drita. Njerëzit me vetdijet e lartë. Larg toksikët. Nëse ka toksik, e thithim njerë me këtë edhe... Uroj që ti jeni duke kaluar mirë. Është dita pak, mua më duket sikur shumë pas dite tani, se jam shorë që në 4. Do kemi një prezencë në live të shumë efekteve zanore, qeni që le, macja që mjaullin, vajza ime që po i bie daullës momentalisht, Edi që me shumë dashuri po më bën një kafe, Kinoa që po bëhet gati për drekën, dhe unë me kristalet e mia që do i shpjegoj me detaje. Pra, live-i do jetë shumë i pasur me gjëra, me frekuenca. Ja, të bëhet kafe, njërë të mbaroj zhurma ekspresit. Do flasim pak për kristalet. Si që keni kuptuar, ju që i keni marë kristalet, është procedura goxha e gjatë me to që ti pastrosh, ti programosh, nuk mundemi thjesht marrim një kristal dhe hajde pretendojmë që është gati të punoj për ne, jo, do ta bëjmë ne që të punoj, edhe ta programojmë për çfarë do lloj qëllimi që ne kemi. Kështu që unë do filloj të shpjegoj për kristalet, ata që kanë dëshirë edhe interes të qëndrojnë, mund të qëndrojnë, ata që nuk kanë dëshirë, mund të vazhdojnë ditën, shohin ndonjë lajm, bëjnë një tash e them, pinë një cigare me kafen, të shajnë dhe njëri. Ne të tjerë të flasim për frekuenca shumë të larta. Po e mbyll komentet. Apo t'i lësë ndoshta keni pyetje. E bëjmë këshu, më bëni pyetje të tuaja që keni në lidhje me kristalet dhe para se të filloj shpjegimin tim, dhe pastaj të shpjegojmë se qëfar duaj që të shpjegoj. Do ju të regoj të faleminderit shumë. Kjo është kafja e dytë. Do ju të regoj që kam vendosë sot. Vlak turmalin, citrin, edhe malakit. Sot jam mbushur me energjitë mira. Atëherë, për kristalet, vetëm për kristalet. Nëse keni pyetje tani sa më shpejt, okej. Okay. Panorea, what are you doing there? E di vetëm kujdesë mos e fut në goja që po e bën ashtu. Nëse s'keni, pastaj do shpjegojmë pak me detaje. Qa ditë është sot njërë, se kemi hum pësënsin e? Ditë zotit, po e, ditë e zotit. Po qa etiketimi kanë dhe njërzit? E inte, apo e premte? Sot është ditë e zotit. Atëherë, si mund t'i pastrojmë përveç mënyrës së hënës dhe si t'i kuptojmë që janë original? Atëherë, pyetja e parë, si t'a kuptojmë që janë original? Kur ti merr një kristal në dorë, e përjeton një ndjesi. Ajo ndjesi që ti përjeton është ose një ndjesi plotësimi, ose një ndjesi si kur diçka që me zike pritur që ta kesh, ajo ndjesia që ua më në fund e erdhi është ashtu si e ka menduar, apo një ndjesi si diçka që po nuk është ajo që kam pritur. Pra, ka të bëjë me frekuenca, dikush që është i avancuar në punën me energjinë, që di se si të punoj me energjinë, edhe di se si të lexoj energjinë e objekteve apo të njerëzve, i kupton me frekuencat, e kupton frekuencën e lartë të një kristali. Dikush që është fillestar do thoja në këtë botën e rizgjimit shpirtëror, në këtë botën ku jemi ne njerëzit që etiketohemi të rrëshkitur, që shikojmë përtej trupit fizik, që shikojmë përtej çfarë shikojnë sytë e ballit, shikojmë me sytë e mendjes, jemi ne që e kërkojmë dritën, dashurinë, pozitivitetin. Në këtë botë mund të jesh fillestar. Dhe si mund ta kuptosh ti që një kristal është original? Do e blesh ka njerëz të besueshëm. Ti e ndjen me intuit kur dikush është thjesht një tregtar që do të marrë lek dhe kur dikush është njëri i pastër i sinqert dhe mban përgjegjësi të plot për gjërat që ofron. Pra, kjo është e vetmja mënyrë që ti ta kesh të sigurt të është original apo jo një kristal. Unë si Jona, që vendosëm të marrim me shumicë se ta fillojmë një biznes, kam bërë disa prova. Një provë është prova me thikë, disa kristale, jo të gjithë disa nuk duhet të gërvishen,
Ngathika, prova me zjarr, jo më shumë se 5 sekonda, i provon me zjarr. Ja të shikoj njëherë kush vajza. Se e di shkoj në banjo. Panorea? Ha. Janë disa prova që i bën kristalit, po momenti që ti e ndjen me energji nuk ka. Do me thënë, një ndër arsyet që shkova në Vjenë, ishte sepse te dyqani ku ne i morëm në Vjenë, kristalet, përveç kristaleve originale, çfarë bënin aty? Aty kishin një dy reshta plot me, jo kristale falso, po me xham, ngjyra. Edhe kishin dhe emrat e tyre për katës, ama e shkruanin aty që nuk janë kristale, janë xham. Ka shumë njerëz që i marrin ato dhe i shesin si kristale dhe ju nuk e kuptoni kurrë. Prandaj që ti të kesh garanci në Shqipëri, ku vetëdija është e ulët, edhe njerëzit nuk janë të vetëdijshëm se sa dëm mund t'i bëjnë tjetrit kur e gënjejnë, nuk janë të vetëdijshëm se sa shumë nevojë ka ai person për këtë produkt që ta shijojë në maksimum. Në një vend të tillë si Shqipëria, që vetëdija është e ulët, unë mendoj që të zgjedhësh nga një person që del me fytyrën e tij dhe jo nga dyqane që janë njerëz pa fytyrë, thjesht shesin tregtar. Pra dikush që del me fytyrën e tij, dikush që ka një numër nipti, një numër biznesi, dikush që paguan taksa, dikush që është i besueshëm. Pra siguro ti blesh nga një vend, nga një burim i besueshëm, me pak fjalë i përmbledh të gjitha këto që thash një emër. Jona. Debi, se sa po doli. A, u vesh o bre bukur për live-i, po flokët, pse i ke lëpirë, qa i lartë, një dorë? Jo, jo, mos i lëpi ashtu, se s'të shikoj do. Ju i si U bre bukur për live-i, i me ka në gjelë pini. flokësh me gjëra, e ca ty. Sigur. Kështu që Elsa, ku më shkoj komenti Elsës, ku më shkoj komenti Elsës? Ja, prita Elsës i shkuan tja sa të shkoni në Elsa, që bukur i kishe kombinuar dhe me thojnë. Çfarë funksioni kanë kristale, do i shpjegoj me radhë, po prit më miku, sa shumë keni shkruajtur, se... A, gjeta, Elsa thot. Atëherë, si mund t'i pastrojmë? A, dhe si mund t'i pastrojmë tjetër përveç mënyrës së hënës? Dua t'ju them diçka. Si puna me kristalet që ne bëjmë, si vizualizimi, si meditimi, si afirmimet, si këto gjërat që kanë të bëjnë me programimin e subkonshiencës, me krijimin e neuroneve, rrugëve të reja neurologjike në sistemin tonë nervor, të gjitha varen nga intention që ne kemi, nga qëllimi që ne vendosim aty. Pra nëse unë marrë për momentin, e jo selenitin, se nuk e programojmë do të si do që t'jetë, nëse marrë black tourmalin, për shembul, ose ja të marrë një kristal tjetër, se i kam këtu disa tumble stones, nëse marrë një clear quartz, që është kristali universal, nëse marrë një të tilë, unë me qëllimin tim, duke u fokusuar të kjo objekt, me një qëllim të caktuar, unë ty të pastroj nga çdo energji që nuk i takon strukturës tënde natyrale. Pra ti me një qëllim jep urdhër, ti përcjell energji këtu. Ti me një mendim, me një fjalë, me një shikim, ti përcjell energji. Do me thënë, e nisim nga betarja. Duhet të edukojmë veten në aspektin e energjisë. Është punë me energji kjo. Nuk ka të bëjë thjesht ti merr një gjë të bukur e mban në dorë dhe thua, "Më ndihmo Zot, se e kam në dorë tani, më ndihmo Zot." Nuk ka. Është punë energjie. Duhet të mësosh se si të punosh me energjinë. Duhet të kuptosh se sa krijesë magjike je. Jo se dukemi bukur kur lyhemi, apo veshim një fustan, e veshim taka. Jo, nuk jemi magjik në atë aspekt. Magjik në brëndësinë tonë. Se sa sh... e... Jo se sa shumë dhe sa shpejt, po sa si ta themi në Shqip, që në manifestojmë krijesa që manifestojmë thjesht me një mendim, bam bam, me një mendim. Dhe me thënë, kur ti je në 3D, manifestimi me ndonë se të duhet shumë punë fizike të shkosh dhe ta shikosh atë që ke manifestuar. Kur ti je në 5D, kuptojnë që atë rrugën që do bësh, distancën fizike, e ke shkurtuar aq shumë sepse je rrit në frekuencën e energji. Pra ti duhet të kuptosh energjinë mbi të gjitha, si funksionon energjia, si përcillet energjia. Çdo objekt i caktuar përfshirë dhe këto kristale, ky është një ametist, shumë i bukur është. Të gjitha këto kanë një frekuencë të caktuar. Kështu që për ta pastruar, përveç se nëse plot me fuqishëm jashtë me intention, me qëllimin tënd, edhe kripa funksionon në fakt. Ta dini edhe kripa funksionon, sidomos pastrimi i shtëpisë kur ju ka vizituar dikush që s'ka pas energji të mirë, krip, kanell, te kova me lec, laj çdo cep të shtëpis, edhe pastrohet shumë energjia, dhe gjithmonë me intention, çdo gjë
Shoqëret me një qëllim të caktuar. Nuk jam mendje madhe, nuk kam shumë dëngla që flas në anglisht, se po flas kështu hapur, po. Të gjitha këto trajnime që kam bërë, kam bërë në anglisht. Edhe momenti që duhet ta përkthej fjalë për fjalë në shqip, nuk të vjen ndonjëherë fjala e duhur që të godasi, se nuk ka ndonjëherë gjuha shqipe aq shumë fjalë. Prandaj ndonjëherë flas me fjalë anglisht, se nuk jam ato. Yes, guys, so now let's do this. Let's explain for the crystals and nuk e flas kaq mirë anglisht, dhe nuk kam dhe kaq dëngla si njëri, jam shumë i thjeshtë. Kështu që them ndonjë intention se ajo është e dura, qëllimi. Qëllimi, nuk zbehet shumë, e di, bie fuqia. Kur thua intention, bam, godet. Kur thua qëllimi, iku. Cili kristali përshtatet shenjës së ujori dhe që largon mendimet negative dhe stresin? Në, mos është korrieri? Presim, jo. Okay. Te zyra presim, apo jo? Hapja dhe njofto erën, direkt. Njofto erën nëse është zyra. Atëherë, cili kristal i përshtatet shenjës së ujori dhe që largon mendimet negative dhe stresin? Për momentin, çfarë kam këtu, janë këto. Jepi kloj në korë. Kristalet që qetësojnë sistemin nervor, kristalet që ndikojnë në nivelin e mendjes, në nivelin e mendimeve, të stresit, të mbingarkesës mendore, ku qarkullon shumë energji te pjesa e kokës, se mendimet energji që qarkullon janë. E, shiko se mos vjen babi edhe nuk e dija që janë live. Shiko një herë. Është lapis, lapis lazuli. Është kaq i bukur, duket si karamele, të vjen ta hash ndonjëherë, po jo mos e hani, se do mbyteni. Është shumë shumë i bukur. Edhe vepron sidomos te fyti, te qendra e 5, te qendra e 6. Mendoj këto qendrat më lart, sidomos për kreativitetin dhe për këtë aftësinë që kemi për të shprehur veten tonë, edhe fjalët tona dhe ndjenjat dhe emocionet dhe kreativitetin, piktura, shkrimi, të gjitha që lidhen me këtë. Dhe sidomos për të qetësuar pjesën e mendjes, ky ndikon pozitivisht. Angeliti gjithashtu. Aquamarina, këtë po e lëmë një anë për një qëllim të vetëm dhe do e shpjegoj në fund. Amethisti, pra të gjitha këto që kanë blu, dark blu, purple, pra ngjyrë blu, blu të errët, blu të lehtë, lila, këto lloj ngjyrash, dhe clear, ngjyrat pa ngjyrë, të pastra, siç është clear quartz. Këto ndikojnë, sa bukur duket. Këto ndikojnë drejt për drejt në qetësimin e sistemit nervor, qetësimin e mendimeve, të trafikut të shumë të energjisë dhe pjesa e kokës. Pra e shpjeguam, pse e lash me një akuamarinën, sepse, si pas cilësive që ka shenja e ujorit, gjitha këto absolutisht, kristalet që përmënda janë shumë okej për ujorin. Dhe akuamarina është për çdo shenjë të horoskopit, por specifikisht për ujorin është shumë e përshtatshme, akuamarina. Ju qetëson pak ato shpërthime dhe nervat që kanë. Pra të gjitha këto me këtë ngjyrë jam në pjesën e mendimeve dhe ta ankthit. Përshëndetje, do bësh libër për kristalet. Kush më ka bërë pyetje? Senada, Senada të përshëndes, uroj që ti jesh mirë. Autore jam. Të shkruaj vjen natyrshëm te unë, të shprehem vjen natyrshëm te unë. Te koha çalon puna. Jam çuar në orën 4 tani dhe vazhdoj flas akoma bilbilos sikur jam kështu, jam gati të më zi gjumi. Kështu që koha është problemi, se kam këmi stresën e vogël për të arritur dhe për të zhvilluar, se së është qështja për të arritur e rritë zoti, po duhet të zhvilloj unë. U, pa e lori, a që kje aty? Ja, po los, tani vetëm t'ja tregoj, po s'duhet t'ja tregoj fityre, vetëm shikoni që kryojmë në këtu lojra gjëra, prisni pak, prisni. Ja, kemi një anijen e këtu, kemi dhe pjesën e rosakut, kemi dhe maçokun, që lozim maçokun, kemi dhe dy qenushet e vuajtur aty, të vuajtur aty dynjas. Edhe mami këtu që punon me kristalet, kështu që koha është, se unë shkruaj me shumë kënaqësi, flas për kristalet, shumë kënaqësi. Jam duke bërë trajnimin e tretë, atë që kisha, akoma se kisha përfunduar, ai ka gjëra shumë interesante, gjëra praktike të përditshme, kështu që me shumë kënaqësi do e bëj, por koha s'ka. Po dolët vullnetar, të vini të më ndihmoni me vajzën, me shumë kënaqësi, do e bëj librin. Juliana të përqafoj, Lulieta faleminderit shumë,
Advi e thotë, çfarë funksioni kanë kristalet? Atëherë, çdo objekt në përditshmërinë tonë, qoftë objekt flasin, qoftë një divan, qoftë një rrobë, qoftë një birzilik, qoftë një varse, qoftë një bluzë, qoftë një krevat, qoftë një makinë, një shtëpi, pra forma, ngjyra, struktura, ne ose na jep një ndjesi pozitive, ose na jep një ndjesi negative. Dhe kjo në varësi të asaj çfarë përshtatet me ne në ato momente të caktuar të rrugtimit ton dhe në varësi të frekuencave që mbart ky objekt. Kristalet janë struktura molekulare të cilat janë kthyer në një formë solide të ngurtë, të cilat kanë frekuenca shumë të larta në varësi të përbërjes së tyre. Jo vetëm të strukturës atomike, po dhe të përbërjes së tyre. Përbëhen nga minerale, pra bëjnë pjesë të mbretëria mineraleve. Frekuencat e larta, se janë bërë vërtet studime dhe kërkime, frekuencat e tyre të larta, dhe jam duke i përgatitur në fakt disa, që ti paraqes edhe ju, që vërtet të bëjnë punë dhe të dini si të punoni me to. Strukturat e larta, frekuencat e larta që kanë kristalet, arrin të depërtojnë, jo vetëm në nivelin e mendimeve apo të emocioneve, por edhe në aspektin e shëndetit fizik. Kam qenë shumë skeptike kur e kam dëgjuar për herë të parë, por duke qenë që mjekësia moderne, shkenca moderne, gjithmonë më shumë e pranon këtë aspektin e energjisë dhe e pranon suportin që natyra, kristalet, meditimi, vizualizimi, pemët, aktiviteti fizik, të gjitha këto gjërat që ne i quajmë ndonjëherë ekstra, gjërat e qefit, janë gjëra bazike, themelore, sepse kur ne flasim për shërim, qoftë emocional, fizik, mendor, kur flasim për shërim, is okay, panore, a mund të lozësh, sa e mirë që është më shikon, a mund të lozi apo jo, lëre të bëj zhurmë, o dritë. Kur flasim për shërim, na i tregojnë rrugën të gjithë se si të shërohemi, por as dikush të na tregoj rrugën se si mos të sëmuremi. Se si të qëndrojmë të shëndetshëm, pse duhet ne të sëmuremi që pastaj të shërohemi? Të na i tregoj rrugën dikush. Pra, kristalet kanë frekuenca shumë të larta, edhe ndihmojnë, kanë qëllime të caktuara, në varësi të ngjyrës edhe të strukturës edhe të elementëve përbërës. Qëllimet janë të caktuara, cilësitë e tyre janë të caktuara. Për shembull, ky është Tiger Eye, e kam edhe në këtë version. Më ndihmon dot me këtë, të lutem? Ja, kjo është nxirre aty. Tiger Eye është për ata persona që nuk kanë shumë besim te vetja, për ata persona që ndonjëherë janë impulsiv, entuziast në maksimum, pastaj u bie me njëherë ajo energjia, përshtatet shumë me shenjën e binjakëve, se këtë cilësi kanë binjakët, çka duan tani nuk duan më vonë. Dhe unë prandaj mbaj gjithmonë me vete dhe t'i jep shumë aftësi për të shprehur brëndësinë tënde duke lënë më njanë shpërtimet emocionale. Është super. Kështu që secili gur ka cilësitë e veta. Do flasim edhe për ngjyra. Sipas kategorisë ngjyrave, ngjyrat e errta janë për qendrat poshtë. Ngjyra e verdhë fillon pjesa portokalli e verdhë për qendrën e tretë vetë besimi, siç është edhe pjesa e Tiger Eye. Për qendrën e katërt të rozë edhe jeshile kemi aventurinin që është për zemrën edhe malakitin, edhe rose quartz. A e kam këtu, edhe rose quartz. Për pjesën e fytit edhe pjesa si për ato që ju tregova që parë, blu erët, purple edhe clear, pa ngjyrë. Pra, në bazë të qendrave të energjisë, aty kemi dhe blokimet kryesore që manifestohen këto blokime në formën e një problemi të caktuar, që ne quajmë kam këtë problem, nuk kam vetbesim, ose kam këtë problem, kam shumë ndjenja turpi, skuqe, mandej i ktej. Këto të ndihmojnë për atë aspekt. Që kam këto e ngjyre, kjo, sidomos obsidian, është edhe pastrues dhe shumë mbrojtës energjie. Pra, këto që kanë ngjyrë të errët, të kuqe, korespondojnë me qendrën bazike, qendrën e parë, çakrën e parë. Prit për një herë kafe. Kështu që jemi okay, besoj. Advie. Eduard, ndërkohë që unë gjej pyetjen e radhës, cili është kristali ti preferuar? Hajde dalësh se e bërtë shumë i bukur. O zot, ky burrim sa i bukur është për sot. Hajde, hajde dil se e bëri bukur. Përshëndetje njerëzit live. Se
Se i ka puna këto Eduardi, ka biznesi këto, janë hadete, do i bëjmë. S'kemi, ja, shikoni pak se duhet të zhvendos këto bukurit që kemi këtu, që ti hap vendin burrit, do i bëjmë hadetet. Ja, ta shojmë pak për shëndetjen. Për shëndetje. O njërës të dritës. O njërës të mirë. Faleminderit për rosis një kristalet tona. Po të, do të thema dhe që thua ti? Jo, jo, ti e thua nga vetja. Faleminderit që porosisti kristalet tona. Faleminderit që porosisti kristalet tona. Jeni dashuri. Jeni dashuri. Porosisti më shumë, se do e mbushni vetën me dritë. Porosisti sa të doni, jo më shumë. Tani, cili është kristali i preferuar? Nuk kam preferuar, sepse mua më pëlqejnë që të gjitha. Por që... Për momentin kam vënë këta aquamarinën, kjo sikur duket shumë. Edhe ti? Ah. Shumë relaksuese, shumë qetësuese si kristal. Është shumë. Edhe këto pasaqe më ke bërë ti. A, më fal që të ndërpres. Aquamarina është numër 1 për të qetësuar sistemin nervor. Edhe sodalit, sodalit vetëm një ka vendosur edit këtu te kombinimi, sodalit është ky këtu. Po aquamarina më së shumti. Okay, nice. Dua një kristal për mbrojtje nga energjitë negative. Këtë të sugjerojmë? Të sugjerojmë obsidian, varse, si kjo, identik po është obsidian, varse e zezë, ose nëse do bëzilik ke black tourmaline për mbrojtje, ke dhe onyx. Ke këto tre opcione, black onyx, black tourmaline dhe obsidian. Ose black tourmaline është më mirë, më ndojo. Obsidian është super për mbrojtje, ka shumë cilësi për të mbrojtur. Do me thëmë, black turmalina dhe pastron nëse ka energji negative. Aty si që është clear quartz, për shembull që kjo asgjëson. Kjo asgjëson çdo një energji, do me thëmë, e kthe në energji të pastër. Okej, këtë do i sugjerojmë atëherë? Black turmalina, the ti. Unë mendoj black turmalina, okay. Më ndodhi këtë i sugjerojmë ti. Në regull. Me linda, mbretë resha jone. O, oh, falem të rrisun, qa fjallësh. Sa pozitive në shpërnda dhe në mbam gjithë ditë energjia e mirë. Të mira pa të gjithë jetën, shumë dashuri dhe përqafime. Atëherë, sa kushton një kristal për të heqen e parave dhe për pozitivitet? Për të heqen e parave, është ky që kanë vendosur, po s'kam tjetër, po është citrina, ky i verdi që kanë vendosur, jo vetëm për para, po për bollëk në përgjithësin të gjitha aspektet e jetës, kur ti do që të eci mirë me pozitivitet, me dashuri, me lumturi, me para, me biznes, me shtëpi, me gjithë shka, pra ti tërheq bollëk në të gjitha sferat, po sidomos në aspektin financiar, është kjo edhe pirit. Po piritin e kemi vetëm në formë guri, s'kemi ndonjë këtu me vete. Piritin mbahet në kulet gjithmonë, apo jo fotokot, çfarë thash? Po mos janë të përgjumësh, pirit, po mos më shiko. Unë dyshoj të fjalët që them nga që janë përgjumësh trurin ndonjëherë s'është, po mos më shikoj çuditshëm, thash çfarë thash, diçka që s'duhet. A më shikon me kënaqësi, ë? Mos bëj filma në live se këtë rreth kanë përqafuar. Kështu që mirë e fashon, truri akoma është në rregull, citrin dhe pirit. Apo për pozitivitet. Qa të japim për pozitivitet? Sunstone. Sunstone është yll. Sunstone, guri i dielli, t'jep atë ngrohtësim. Tamam si dielli mo. E shikon këtë gruan këtu? Gjani po. 4 njëshe, të kujdoj po. Kërë vajta në Shkodrë në një restorant që unë vajta në bankë, gjitha ku humbe, po, ishte një zoj me vajzën e saj që më bajti aty bënim foto, ja kjo është. E përshëndesim. Sa në rea, se që ka marrë një gjë me rota, se të gjë shumë. Elsa, kënajsi të lutem. Prit, se po me ikin shumë. Kam ecë shumë, unë jam në fund, jam shumë brapa. Për binjakët cili për shtatet, të gjithë, pa më së shumë të këtoj që t'i japi pak më shumë qëndru e shmëri emocionale. Mua më për shtatet shumë i malakit, edhe Tiger Eye. Unë si jona i preferoj shumë, do me thënë Tiger Eye, Black Tourmaline, citri nuk i heqë ndonjëherë nga dora, ndonjëherë ndryshoj varse, tia sot kam vendosë këtë malakit për shumë, përse unë nuk mbaj varse, po kjo gjia këshu që zgjatet, sa më shumë e kam vendosë tani të duket e live të shkurtër, po ti i ke gjithë më me vete, po shtrobave asë nuk duket, asë nuk të bezdis. Për gaforet, tani, Edi që është gafore, i përshtaten shumë këto që japin, për shembull, aty thuhet që është Moonstone, është ky. Nëse je femër ja hodhe, se përshtatet shumë është numri 1 për gafore.
Por nëse je mashkull, sa bukur që duken kështu, më të bine një reklamë syrin tim kështu. Syri. Duhet të bëjm serioze, kur jam pa gjë janë shumë shumë gallat. Po duhet të jem pak më serioze se flasim për biznes këtu. Po. Let's talk about business. Po për meshkujt nuk përshtatet shumë, mendoj unë, dani me shkëlqim me perla jo. Jo, jo sidomos nëse jeni beqar, ju sugjeroj jo mos vendosni këtë, ju diem që jeni beqar. Hajt më kur e gjeni gruan, e shikon gruaja, ja thot hiqje se s'të duroj dot, po jo, po kjo mund të bëhet në më ka përshtasim. Po. E, unë e kam përshtatë Edi, për shumë ja, e kam vendosë një këtu, një gogël, po një mirë, po vendosi burri, që këtë në dorë, nge li beqarë, kështu që jo. Prandaj, nëse je femër është okej, okay, kjo është super i përshtatëshëm, por nëse je, ma hiqë se nuk duhet të mbajtë dorë e dia, por nëse je mashku, të përshtatet, të gjitha, po themi gafore, Aventurin, Malakit, Citrin, këto. Mendoj unë. Tani, demi, ne qëndrojmë të demi të pjesa e këtyre që janë si më në blu. Edhe pse përshtaten shumë, se më pyet dikush demi femër, bizilik. Edhe pse përshtaten shumë, nuk mundi ndaj vetëm me shenja horoskopi se sa me cilësitë e individit edhe me nevojat që ka çdo individ. Por nëse nisemi nga shenja e horoskopit do ishim te blut, angelit, lapiz ose te këto të tjera për tre qendrat e sipërme. Anora filloi bie dalles. Qa janë, thot Armandi me rollit, anë se dy Armandi nëse, anora, please mami, jo daullin. E, nuk e di nëse është pyetja vërtet kureshtare apo me ironi. Po është me ironi do të them janë petulla hajë në mjaft. Po është vërtet nga kureshtja do të them që janë kristale. Kur ta ruaj live-in, di që nga fillimi shikoj se çfarë janë. Shumë paqe për të gjithë. Peace. Se janë pa gjumë, prandaj ktheva kështu dhe unë gjinoj shkret, ndoshta se ka ditë më petulla. Petulla me mjaft. Mos ti kujtoj se do filloj vajza dhe nuk kërkoj. Skuqin dhe petulla tani në mes të ditës. Lira për qafime, shumë dashuri për ty. Kështë në mund? Për gjumin. Ato që qetësojnë më shumë, sistemi nervor edhe të ndihmojnë të bësh një gjumë të qetë dhe mund të flësh me to gjithashtu, akuamarina shumë e përshtatshme. E dua shumë këtë kristal, sepse ndonjëherë, shiko, kristali e zgjedh vetë njeriu, edhe ndonjëherë kur ti je shumë ngarkuar vetë veti unë që ka mundësin, do me thëmë edhe luksin të quen se luksër, se këto kristalet quen e, produkte gjysëm të çmuara. Nuk janë të çmuara si diamanti, rubini, të gjitha këto, por janë gjysëm të çmuara. Edhe luksës që ti kesh gjitha opsionet, ti zgjedhësh, dhe unë varet si ndihem në mëngjes dhe shkoj zgjedh. Dhe sa herë jam shumë e tensionuar, më shkon dora këtu, te akuamarina, dhe mund të flësh me të, qetëson shumë. Është dhe ametisti, për pjesën e gjumit të qetëson, vetëm se amethisti ka këtë cilësin që përveç se qetësimit bën që të shikosh edhe mos e prek maca, lire se fle gjum. Please. Ka dhe këtë që të lidh me dimensionit më të lartë, ndoj një shikon këtë ëndrat shumë të gjalla, vivid dreams, edhe ti thua, hu, që jam duke jetuar në një dimension të tjetër, nuk e bën gjumi rehat, që është në mëngjes zero energji, se normalisht je fluturon ti në astral, shkon dimensionet e tjera, kështu që akuamarina të mbajnë këtu, në këtë dimension e bën gjumin të qetë. Kjo është e për gjumin. Luani është sandstone. Luani prandaj thash në postimin që bëra që këto janë të këtyre muajve në fakt, në kuptimin që për shenja gafore Luan përshtaten shumë. Për Luanin është sandstone në shumë i përshtatshëm. Çdo kristal, mos e tani nuk mund t'i kufizosh, unë vërtet jam binjak dhe themi që Tiger Eye Malakit më përshtaten, po unë i vendos të gjitha. Edhe pse jam binjak dhe thuhet që kjo përshtatet me ujorin, ja edhe Edi gafore. Ne sa e vendosim këtë në dorë që të sohemi më njëherë me këtë. Kështu që nuk mund t'i ndajmë vetëm sipas shenjave të horoskopit. Këtë e mora me vetë nga zyra, kur ika, sepse përveç se për meditimet dhe vizualizimet, po e mora se ka një prerje kaq perfekte, sa nuk di të me thënë, si mund tjetë kaq perfekt. Ha? Atëre, si pas shenjave të horoskopit, ditët në vazhdim do bëjmë postime. Do themi, për këtë shenjë përshtate 1, 2, 3, 4, 5. Do bëjmë 5 sugjerime, që ju të zgjidhni kush përshtatet. Prandaj nuk po ju përgjigjem shenjave. Dua të flasë më shumë për pjesën e dorës në cilin kram bajnë kristalet.
Ma i linda thot shpejt edhe një përqafim të ngrohtë jonës tani nuk dua më, s'ka. S'ka. Nuk është me imponim dashuria, është kështu të inatyrshëm. S'ka që se jemi përqafuar mjaftueshëm. Uhu, ka. Ndonjëherë jemi kaq të lodhur, sidomos kur jete pa gjumë vetëm për përqafim që të shkon mendja. Okej. Po shungit keni, lira kemi shungit, e kemi në formën e një piramide. Si piramidë e vogël shumë e veçantë, shungitin e kemi vetëm si piramidë për momentin. Edhe mbahet aty afër laptopit, kompjuterit, që ta mbash ose e mban aty afër trupit, e mbështet diku kur je duke punuar me celular me këto pajisjet elektronike. Në rregull, mendoj që ju përgjigja të gjitha jo, se kanë ikë gjithë pa pyetje, por shenjat e horoskopit do të sqarojmë në vazhdim tani. Atëherë përshëndetje jona, pse jo të gjithë kristalet mund t'i mbajmë në gjumë? Bëjmë një shpjegim, kthemi te abetarja. Çdo kristal ka një frekuencë të caktuar. Ajo frekuencë e caktuar e kristalit rezonon me frekuencën e një qendre të energjisë që ne kemi në trup. Pra ne kemi qendrën e parë, të dytë, të tretë e stomaku, e katërt e krahërori, e pestë e fytit, e gjashta këtu midis vetullave, e shtata sipër kokës, e qendra e kurorës. Dhe çdo kristal në bazë të ngjyrës, të strukturës, të elementëve përbërës rezonon më shumë frekuenca e tij me një nga këto qendra. Dhe çfarë bën frekuenca e këtij kristali? Ndihmon që të largojnë të gjitha bllokimet që ndodhen te ajo qendër e energjisë dhe normalisht energjia të qarkullojë më mirë. Dhe sa më mirë të qarkulloj energjia, aq më shumë ke aftësinë ti që të shikosh për te iluzionit. Tani, më thash nisi ma bëtësën, po u futëm në gjyrat pela. Si ta shpjegoj tani? Do futemi pak në gjyrat pela, po me durim, nëse nuk e kupton një herën e parë, do e ruaj, riktheni dhe njëherë, shikoni dhe njëherë. Kur ti shikon për te iluzionit në qendrën e 6 dhe të 7, arrin që të lidhesh me hyjnorin, me dimensionet më të larta, dhe ti përjeton, pavarësisht se je në gjumë, trupi fizik, ti me vetdijen tënde përjeton, përjeton të gjitha gjërat që mund të përjetosh në dimensionet më të larta, dhe për këtë arsye nuk e bën dot gjumin aq të qetë sa do doje që ta bëje. Nuk është diçka e keqe, nuk është se ndodh diçka e keqe që nuk lejohet, vetëm dhe vetëm për arsye që nuk bën dot gjumin plotësisht të qetë, se do shikosh ëndra dhe jo të këqija, ndonjëherë shikon vetëm bukura. Por nuk bën dot gjumin e qetë, aq sa ti do doje ta bëje. Prandaj nuk sugjerohet që të flihet me këto, sepse aura jon, sistemi ynë i energjisë, trupi energjik që ne kemi, ka një frekuencë të caktuar dhe kur ti ndërhyn me këto lloj strukturash molekulare që kanë frekuenca shumë të larta, interferon quhet. Po, interferon me aurën tënde, nuk do të thotë që interferon në atë aspektin që është për keq, ndonjëherë dhe për mirë. Por ti nuk të duhet. Natën ti do të bësh një gjumë të qetë dhe kaq, do trupi të pushoj, mundësisht mos të mbash mendasin gjë nga astrali. Edhe për këtë të ndihmon akuamarina, nëse do ta mbash poshtë jastëkut, lapis jo. Unë harrova një natë, kisha një bizylik lapis, fjeta me atë isha në vende të bukura, por që nuk bëra gjumë të qetë, edhe pse u çova e motivuar në mëngjes, kështu që ju sugjeroj disa kristale, mos t'i mbani, pa hiqni, nuk është nevoja t'i mbani. Vetëm po, perfekte do ishte selenit, një copë selenit, ta vendosësh poshtë, sidomos nëse keni fëmijë që shikojnë ëndra natën, ja vendos një copë selenit, poshtë jastëkut ose poshtë dyshekut, poshtë krevatit, sepse ka energji shumë të asgjison çdo gjë, eliminon çdo negativitet, asgjison çdo gjë. Vetëm selenitu nuk sugjeroj për shembull që ta mbani të çdo ditë bashkë me kristalet e tjerë, sepse e zeron, si ta quajmë, ose e neutralizon fuqinë e kristalit. E pastron, por e neutralizon. Do me thënë ti ke bërë një programim, supozohet. Programimi është që unë gjithmonë, kujdesem derdi kafen, kape, kape, kape. Programimi është që ky kristal të më lejoj që unë të jem gjithmonë e lidhur me veten time më të lartë. Dhe unë e mbaj së bashku me selenitin, ky zerohet, neutralizohet, nuk e ka më këtë programim, është thjesht një ametist, të kaq. Prandaj nuk e mbajmë, por nëse mban vetëm selenit gjatë natës është super, pastron. Ose ja, çfarë bëjmë para live-it gjithmonë, e vendos këtu.
sa e ndje energjin, qa energjie ka, e vendosë këtu gjithmonë. Edhe se këtu është qendra e sistemit të energjisë që ne kemi, këtu e kemi tre poshtë, tre lartë, këtu jemi të qendra. E vendosë gjithmonë këtu, edhe më qetësohu shumë. Kështu që disa kristale nuk lejohet të mbahen, disa të tjera po. Tani, flasim pak në cilin krah. Seleniti ku gjendet. Të gjitha këto që unë flas, i kemi. Faqja bota e kristaleve është një krijim, një sipërmarrje. Fjala sipërmarrje më duket më shumë si biznes, po është më shumë biznes i bërë me zemër, biznes i bërë me qëllimin që të ofrojnë frekuenca të larta, të ofrojnë informacione, siç po dal, do harxoj kohë e kohë nga vetja plot pafund, që të bëj live, që ju të informojnë, jo thjesht ushitën për sot, ja hodhëm. Nuk është këtu. Pa tjetër që do ketë fitim, se si çdo biznes, kush ka dalë sot, kush kom punon falas, kur të fillojnë njerëz të punojnë falas, do punojnë të në falas, por sigurisht që është një biznes, do ketë fitim, por primarja numër një është që të edukojnë njerëzit, edhe të fillojnë të hapin pak mendjen, nëse ka dhe bot tjetër për te trupit e kockave, e kësaj që ne shikojmë, ka shumë, të hapin mendjen, të zhvillojmë, të avancojmë pak si shpirtra, se nuk kemi ardhur të hambuk, kemi ardhur të avancojmë si shpirtra. Kështu që ky është qëllimi primar. Të gjitha këto i gjen te ne, bota e kristaleve, ose më shkruaj mua në privat se të orientoj unë. Shiko, është një djalë që ka porositur sa i dua këta njerëz. Deliu, e di shumë mirë se kush i dua shumë këta njerëz. Ka porositur për vete, ka porositur edhe për shoqet fejuar të dashur, bashkëshorë dhe nuk e di çfarë ka. Ka porositur disa kristale. Ka ndodhur një keqkuptim që rrallë ndodh me ne. Posta nuk e ka telefonuar. Ja kam bajt 4 ditë aty në zyrë dhe zotria priste dhe më shkruajti dje. Shkruajti dhe mua mjofton nga stafi, shikoj se është një zotri, u futa veti, ktheva përgjigje. Dhe po rri, po pret me shumë kënaqësi, të shkoj posta me shumë durim dhe tani po komentoni, thot dikujt. Futu te, bota e kristaleve dhe porositë aty, nuk e di sa i dua këta njerëz. Sa mirë kuptues janë. Dhe me thënë i bje që ti e me Instagramin e burit. Po mirë, burë e grua, mi shëthua, një Instagram, shumë mirë. Ti gëzoni ato, se besoj i keni marë sot, duhet i keni marë. Tani, flasim pak për dorën. Dora e majt është dora marse, pra dora jo dominante, është gjithmonë dora që merë. Dora dominante është dora që jetë. Nëse jemi në gjerash, do i mbash të djathta. Të djathta është dora që merë. E majt është e kundërta. Pra një njeri që me të djathtën shkruan, që nuk është më ngjërash, që është njëri që shkrua me të djathtën, e ka dominante dorën e djathtë, te dora jo dominante që është e majta, ma të regon ekranin brapshë, ta dini, por kjo është e majta, ti vendos kristalet që ke qëllim që të marrësh, pasuri, bollëk, dashuri, sepse ti kush vendos rose quartz, kjo është për të manifestuar një marrëdhënie, një lidhje, një dashuri, një të dashur, shok, burë, quaj si ta duash ti, dhe jo vetëm në aspektin intim, po në çdo lloj aspekti, ti e mban në dorën e majt, që të marrësh, se ç'kuptim kanë të djathtën, jep ti, jep, jep, ma hiq o burë, ma hiq. Jep, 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 nuk ka kuptim, kështu që ti do të marrësh. Prandaj, edhe diçka, black turmalinën e shikoni këtë kristalin e zi që kam, po, obsidian, black turmalin, onyx, këto që kanë gjyrën e zezë, edhe që kanë këtë aftësim për të blokuar energjit negative, gjithmonë do i mbanin dorën e majt. Kur manifeston, do i vësh, no, mos, se do i kuputi veshin, lëre, pa në rea, kati sleeping, mami, lëre të flej macem. Do kesh parasysh diçka, do i mbash në dorën e majt, sepse energjia kur vjen në sistemin ton të energjisë, nuk e kam atë skicën me vete, e kam lënë në zyrë, por ne kemi një sistem energjie dhe kemi, si që në kapilarët e gjakut, gjaku që shpërndajet në për organe dhe gjaku që këthet për sëri në zemër. Ideja është që energjia kalon në si ta gjej termin e dur, unë tani shqip, vajza këthej pa këndon, macja o zgjua, për shkon vajzës, mizat e fytyra, termi dur shqip, si quhet ajo, unë e kam bërë një shpjegim mirë shqip, po s'po vjen termi dur. Ja do marr pa rrini, unë do plakem 2 minuta sa të çoj termin e dur, ju rrini këtu. E di si do i quajmë? Do i quajmë kështu. Kemi rrugë të caktuara energjie që hyjnë te dora e majt, hyjnë te dora e majt, futen në sistemin ton, kalojnë te autostrada e energjisë që është pjesa e shtyllës kurrizore, që është pjesa e çakrave e qendrave.
kalojnë në disa pjesë të tjera të trupit dhe dalin te dora e djathtë. Gjithmonë kur dora e djathtë është dominante, pra hyn te e majta, dalin te e djathta. Kur të kthem në zyrë, që do jem në Tiranë, do ju të rregoj skicën që ta shikoni se për çfarë kanë fjalën, që ta kuptoni. Prandaj është e rëndësishme që disa kristale ti vendosim në dorën e majtë. Në dorën e djathtë ne mund të vendosim këtë. Ku është clear quartz? Më ndihmon do të lut ai gjeta. Sepse është universal. Për shembull, është hëna e plotë. Ti do të lëshosh, e vendos në dorën e djathtë. Lëshon çdo gjë që nuk të takon më, çdo energji që ka ngecë në sistemin tënd, që është energji negative. Është energji që ju takon të tjerëve, ti e heq. E lejon të largohet. Pasi e mbaron atë lëshimin, e merr të njëjtin kristal, e programon që të tërheqësh. O Ed, mos më lëre edhe se do e gërvishi macja. Unë jam lajta, një gjithë të ta miqësosh me macen. E zoti madh. E vendos në dorën e majtë. Pra kombinimi më i fuqishëm që unë bëj është ky, po më mungon Tiger Eye. Unë vendos Black Tourmaline, Tiger Eye, Citrine Clear Quartz. E adhuroj. Ndihem e fuqishme. Kur kam këtë kombinim, ndihem shumë e fuqishme. Jona e dashur, cili kristal është për ankthin, frikën, mendimet negative, kallëzon apo në qafë e duar? Në qafë, lapis, edhe jo, ametisti ka mbaruar në fakt, është shitur, nuk kemi më ametist. Lapis, do sugjeroja lapis për në qafë ose clear quartz. Kristali pastër, ky e azgjison shumë, e qetëson shumë, azgjison të gjitha energjitë negative dhe balanson shumë sistemin nervor. Tjetër, pyetje. Prandaj në dorën e majtë, nëse janë varse për shembull, shikoj nuk do fiksohemi shumë, ha, me këtë idenë majta, të harrosh në një ditë e vënë dorën e djathtë, nuk do bëhemi me fiksime. Duhet të dim diçka që ashtu si bëhen edhe zhbëhen gjërat me qëllimin tënd, me intention, me atë qëllimi që ti godet atë kristal, atë strukturë dhe thua, unë vendos që struktura jote, fuqia jote të aktivizohet dhe të më sjellë mua bollok financiar, për shembull, kur ke citrinën këtë të verdhën. Dhe pasi e vendos, ta dish që edhe nëse e ke pas një ditë më parë në dorën e djathtë, do zhbëhet ajo gjë. E zeza, çaj dësh po më jepni, ku kam kohën ti bëj? Na bëj një kurs sot për kristalet. S'ke faj, ti ke shumë të drejtë, se është diçka shumë e bukur, po ku kam kohë? Ku ta gjej unë atë kohë? Ku? Për shembull, çdo ditë çohesh edhe bija stërvitje, sot nuk e kam bërë dot stërvitjen akoma. Dal bëj si e bukur në Instagram, s'e kam bërë dot. Prandaj unë mbyll me ju dhe me vrap bëj stërvitjen time. Sot kam dhe cardio, pa gjumë, do e bëj, s'kam zgjidhje tjetër. Do e bëj dhe do shpërndaj story se po nuk shpërndaj, domethënë po nuk ju dhash fjalën ju në live, do thotë truri Hana. Kush do të shikoj? Jo, më shikoj. Ju premtova njerëzve. Do e bëj stërvitje dhe do shpërndaj. Do het pa kuj, kështu siç bëjnë ca vajzat e fitnessit, kur nuk isha unë, ja do them dhe këtë, do vazhdoj me kristalet. Kur nuk isha unë live, që së mure shantoj njerë, dhe thoja, bjeni vetë servitje, më nisë një foto, e më dërgoni foto gjasë në të djersi, dhe rahit një nuj. Edhe unë si ato, dohet pa kujtë, bëj foto. Ja, u bë, u kry. Atëherë, për shëndetje, si funksionon kjo që të heqë stresin dhe ankthin? Atëherë, dashur, stresi dhe ankthi. Stresi dhe ankthi janë një frekuencë e caktuar në bazë të emocioneve që ti përjeton. Pra, sistemi yt rezonon dhe ekziston në një frekuencë të caktuar, në një spektër të caktuar të frekuencave. Momente që ti ke mbi mendim dhe ankth, ato frekuenca janë të ulta. Dhe ty të duhen kristale që kanë frekuencat e larta dhe të kenë mundësi që ato qendrat e energjisë ti pastrojnë, të qarkullojë energjia më mirë dhe të japin atë ndjesinë e qetësisë. Prandaj thashë të kthehemi te ABC-ja që të kuptojmë pak që çdo gjë është energji dhe momenti që ti shikonte diçka dhe ti jepat ndjesinë pozitive ka frekuencën që ty të duhet, kur shikonte diçka dhe stopën përshtypje nuk të duhet. Dhe do kesh parasysh diçka në lidhje me botën e kristaleve, sepse është një botë shumë magjike, shumë e bukur, ka shumë mistere, ka shumë gjëra të bukura. Kristali gjithmonë të zgjedh ty. Nuk është asgjë rastësisht. Asgjë nuk ndodh rastësisht. Prandaj kur ti shikon pesë kristale, thua këtë dua, të ka zgjedh ai. Nuk e ke zgjedh ti. Kështu që ka qenë një periudhë kur po punoja me manualin e menaxhimit të ankthit me librin e ri që doli para ca kohësh. Shkoja në zyrë, mirë që punoja me trajnimet live edhe punoja me manualin, kisha nivele shumë të larta të stresit. Dhe kisha një opsion kristalesh, diçka shumë të kufizuar, kisha një citrin, varse të shëmtuar, që
Kur nuk u lidha me atë varse, na kishte bler edhe një nga këto faqet online, nuk u lidha, o ishte plastik, o nuk e di qa ishte, o ishte qelq, nuk e di. Akoma si jam lidh me atë, asë njëherë rria aty kotë. Kisha një malakit, një ametist, një clear quartz dhe një unaz me aquamarin. Të gjitha këto mi kishte bler edhe një vit më parë për ditëlindje. Dhe atë periudhë, asë një nga këto nuk e doja. Thjesht, sikur diçka më tha, merr unazën, që unë unaza nuk mbaj kurrë, rrallë, vendosa unazën me aquamarin. Dhe 3 ditët e fundit, që e kisha në dorë, isha totalisht e qetë dhe nuk doja të dilja pa atë unazë, asë një sekundë. Pra, kristalin e zgjedhë ne. O, pa në rea. Sa e bukur është bota e fëmijëve. Por në dorë, çfarë vendosim kur kemi ankth në stomak? S'po e kuptoj këtë. Cili kristal më largon energjitë negative të kemi energji pozitive? Black turmalin, varësja me obsidian, black onyx, clear quartz, sandstone. Është kombinim, në fakt mund të bësh kombinim, mund të marrësh një ashtu një kështu të mbash dy ose tre ose më shumë, shiko gjithë secilin mbas mundësive ekonomike që ka, se dikush e ka mundësinë, po nuk di, dikush se ka mundësinë, di shkreti po se ka. Ata që se kanë të marrin një në fillim që të kenë dy tre cilësi që ju përshtaten, ata që e kanë, merrini ato çfarë ju doni të merrni. Nuk e kuptova Ermira, çfarë vendosim në dorë kur kemi ankth në stomak? Ankthi në fakt në stomak manifestohet, nuk është në stomak, në gjithë trupin, por në stomak ti jep të sikletin. Tani, çfarë mund të them tjetër për kristalet se kom ze gjumi? Do iki të bëj një power nap, të shkëputem pak, që të mbledh forca të bëj atë cardio, të heq qafe. Ka një 30 shkallë këtu që nga hyrja deri te shtëpia, ti bëj një 10 herë ato 30 shkallë, e pastaj bëj ca ushtrime, jo pak plank, jo muskuj varku, të them hajde më iku. Se nuk do rri një orë të bëj cardio, se s'kam fuqi. Po të bëj 20 minuta të mbyll syt që të qetësohem. Jona Sadit sugjeroi të mbajnë kristalet. Lira pyetje shumë e bukur. Kristalet sugjeroi të mbajnë gjithmonë me vete, përveç se kur janë në dush. Nuk është mirë të jenë të ekspozuara shumë në ujë të rrjedhshëm, se prishin atë strukturën e tyre, po dhe ju pastrohet programimi që ti ju ke bërë, kur noton, në det, në pishin, kur janë në dush. Mirë është të hiqen, kur janë në gjumë, mirë është të hiqen, po gjatë gjithë kohës sugjerojtë që ti mbash me vete. Nëse ti shikon kristalin tënd të preferuar, tani kam një labradorit, kjo shumë yll, shumë yll, shumë i bukur përveç fuqisë që ka, sepse shikoni pak, kur e lëviz, shikoni pak reflektimin, o Zot, e adhuroj këtë, e adhuroj. Kjo ka shumë veti të fuqishme. Dhe po thoja, kapi thikën. Opa në rea, thank you mami, po ma bën live-in ka që thjesht, thank you, falemderit. Dhe po thoja, ti e ke mbajt këtë për një muaj, supozohet, dhe shikon që së t'i jep mëndjesi, nuk, e ka zënë gjumi këtë, duhet asgjosh. Kristalet kanë frekuencat e larta, po janë gjumë, duhet të zgjojmë ne. Kanë qënë e thellësi të tokës, kristalet e adhurojnë, që të ekspozohen, të dalin aty të kenë dritë. Kristalet për këtë janë të na shërbejnë, kanë frekuenca që hynë në punë për shumë gjëra, na ndihmojnë shumë, por ishte gjumi, kur ti i ekspozon vazhdimisht në të njëjtat frekuenca. Për shembull, ti ke kristale që do të mbrojnë nga energjitë negative, ke mbytë të shkretin në toksicitet, në vendin e punës, në shtëpi e kështu me radhë, ka ardhur momenti që ti ta pastrosh sërish. Pra, do e ndihesh, nëse e ndihen sikur nuk e bën punën të cilën duhet të bëj, pastroje, programoje dhe vendose sërish të nesërmen në mëngjes. A, kështu. Në rregull, kaq, nuk kam pyetje dhe unë këto doja të shpjegoja. Si i bën muskujt e barkut, a ke video pa tjetër e qa muskuj barku kam pasun. E, moj motrani, tani u plakëm, s'ka më. Jo, tani ka pa tjetër që ka. Kam 2 video në YouTube, Fationa Cici, bëj subscribe si të heqim dhjamin e barkut, si të bëj muskuj barku, diçka e tillë. Një video është shumë praktike, me ushtrime që janë në këmbë, video tjetër është pak më e komplikuar, por shumë e fuqishme dhe efektive. Keni video në YouTube për aktivitete fizik, muskuj të barkut në fakt bëj me ushtrime funksionale për muskuj të thellë të brëndshëm, se sa këto ushtrimet për të duk bukur, më shumë funksionale se na ikën mosha tani, duhet jemi të fortë, kur të plakemi, të jemi pleq të fortë. Pleq të fuqishëm. Apo jo më burr. Kërkoja macën, edhe. A, Edi po shkarkon energjitë negative, se macët shkarkojnë energji negative. Okej.
Kështu që për fitness keni YouTube, për trajnimet keni sa të doni, ju kam bush me trajnime, për kristalet sa të doni keni plot për të porositur, tani të bëjmë një pastrim energjie. Tani bëjmë një pastrim energjie. 105 persona që janë këtu live, unë e di çdo person në sistemin e tij të energjisë. Nëse ka diçka që nuk rezonon me të, ta pastroj dhe të largohet. Nisur nga unë e para, personat që janë këtu, edhe burri, ta pastroj nga negativiteti. Kush më shikon mua me këtë, thotë, kjo me profil shkencor, kjo specialiste në shëndetit publik, qa bën me i shkop në dorë? Ja, kemi rëshkitur, ka që shkjo kokër gruri. Fort, ka që shkjo ikën, kur ikën, ikën. Kështu që selenit për të pastruar, edhe po e ruaj, live-i se po shikoj shumë që thonë si ti pastrojmë, janë tani, kanë hyrë tani, edhe që shash me pastru energjin, si ta pastru energjin. Po ja, për shembu, do më thuash qa blokimi ndjen të vetja, ndjen do një energji negative, ndjen do një mbingarkes që të zgjedh një kristal dhe ta bëj një pastrim energji, apo ndjen një vetbesim të ulët. Megjithatë, unë mendoj të bëjmë diçka. Unë mendoj të përdor këtë, që nëse ka dikush energji negative në aurën e tij, provojmë bëjmë një pastrim me këtë. Hajde, fillojmë. Po i mbyll komentet, fillojmë. Tani, e kthejmë këtë kristal në strukturën e tij bazë, natyrale, fuqinë që ka në frekuencat më të larta për të pastruar energji negative dhe për ta kthyer atë në dritë dhe në energji pozitive. Të gjithë personat që janë tani live, të ata që e pranojnë fuqinë e këtij kristali, pastrojmë çdo bllokim në sistemin e tyre të energjisë dhe e kthejmë në pozitivitet, në dritë. Aura e tyre është e mbushur vetëm me pozitivitet dhe me dritë. Pranoj. Mjafton të thuash një pranoj, nëse e ke ndier, pranoj. Është shumë bukur, është shumë bukur.